Unë tani vinë në emision nga La Praka. Në La Prak, sala e kinemas La Prakës ishte full, plot. Ishte plot, sepse thonë që s'ka njerëz. Jo, më jo, ka më shumë njerëz se që mendonin. Si ata që janë në studio, si vetë Sali Berisha, po dhe si ata ndoshta që kanë marrë në dorë Partinë Demokratike sot. Dhe këta nuk e kam besuar, unë për vete kam ditë, e kam thënë dhe Albani. Dhe çdo emision tjetër, që pritni se nuk është ashtu si duket. Ka njerëz atje poshtë të cilët janë dhe të heshtur dhe refuzojnë fortoren. Siç ndoshta janë pak kënaqur nga ne. Pra, një elektorat gri brenda Partisë Demokratike ka qenë aty dhe vazhdon të jetë aty dhe do shprehet me vot Landi, më beso për këtë gjë. E pranoj që Berisha ka shumicën e zhurmuzve, shumicën e militantëve. I ka shumë aktiv ata. Se i ndjeju te Facebooku, nuk po pushon Facebooku natë për natë me sharje, me ofendime, me fyerje. Nga kush? Nga ata me të cilën kam ndar suflaqe në edhe sanduiçin në protestat e 10 viteve. Ky është problemi. Sepse jo, ta kam fjalën që ne kemi ndarë shumë gjëra së bashku dhe nuk e meritojmë këtë linçim që na bëhet. Ku janë të tjerët? Në kërkim të vetvetes janë. Edhe ata që përmendet, janë në kërkim të vetvetes, duan të kërkojnë të gjejnë një identitet, ndoshta edhe politik.